gjithmonë të zbatohet edhe ajeti kuranor, hani pini, mos e teproni. Lukthi si lukth. Në fakt, kjo është kundër asaj që shohim ne, po, se pastaj, të gjithë i bim bukës me një herë. Pastaj në sypyr të shkohet me një ushqim tjetër, i cili nuk guxon të përmban ambëlsira. E tani, nuk a duhet jetë ushqimi i syfyrit më i forti, apo jo, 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 më i leti? Jo, në asë një mënyrë më i forti, jo. A ndoshta veç një gotuj? Ushqimi i syfyrit duhet të përmban ushqime që të rejtën let, nuk të japin shqetësime, që të mujsh me ba dhe një gjumë pas syfyrit të rahatëshëm. Të mos shkakton etje, të mos përmban karbohidratet thjeshta, për shkak se dëbjen në gjendjen e hipoglikemis, kur ndjenja uris të ajmëros shumë herët. Të mos përmban pijet kafeinizume. Isha në një emision në një hoqë, s'po i përmendin cili, apo më thotë në syfyr pa pi unë e qaj rusje, kafe, s'mo heq kur qysh. Ti mundesh me pi, mundesh edhe me agjeru, do të kesh probleme, cilat ti ndoshta si i vedishëm për ato probleme, për derisa nuk i largon ato, cilat janë. Kafja, apo qaj zi, qaj gjelë, për qaj bardh, kanë kafein. Kafeina e stimulon sistemin nervor qendror. Në syfyr, jo kafe. Jo qaj. Jo qaj. Jo qaj. Jo qaj. Jo qaj. Jo Për shkak se stimulon sistemin nervor, s'mundesh me bëj gjumin e rahatshëm një. E dyta, janë diuretik. Të shtin me urinu, me largu lëngje prej organizmit që s'është qëllimi jot. Në orët e hershme të paradites ti me largu lëngje është nuk jo në rregull. Kafja, çaji preferohen kohën e mes iftarit edhe taravive. Ktu është një stimulim për organizmin që me mujtë një kry edhe adhurime tjera. Okay. E jo tash me mushti me barkun plot ushqime në kohën e iftar që mësë përmujt me lëviz ma von fare. Problemi madhë është se lukthi si organ, nëse e stërmbush, a i zgjerohet. E impulsit për ngopje, përveç për typjes, të pitalë ka tash do të këthemi, shkojnë edhe prej si përfaqe se lukthit. Kur zgjerohet, shkojnë në qendrë për ngopje, të thonë që balë se do me pëlcit lukthi, balë ma, sa ma shumë. Dhe për typja, nuk preferon ushqime buka e nxehtë në asnjë mënyrë. Duhet të jetë buka e ftoftë, sa më shumë për typje me bë. Kur të arrijë numri i mjaftueshëm i përtypjeve, ti shumë më herët kemi fituar ndjenjën e ngopjes. Kjo janë disa gjëra të cilave duhet të kushtohemi. Prandaj thënë me hunger ma ngadal. Ngadal. Nëse unë ha shpejt. 32 35 herë një kafshat ushqimit për typet apo 20 sekonda. Dafin, po të marrë si përfaqësuese e mëtërinve, kështu e moshës tënde. Moshatarë tu agjerojnë, këshillohen, ke klient apo e quaj të cilët e presin Ramazanin që ta rregullojnë këtë farë organizmin? Deri tash po, kam pasur klienta edhe tash kam fillu edhe me zakonisht planet ushqimore që i bëj, i dërgoj edhe ushqimet në bazë të gramve që me ja u letu edhe atyre që mos me pas problem andej për gaditjen. Edhe që kam ka bu mas shumë t'i përshtypje është që shumë prej tyre edhe trinjve kanë kërku që edhe ushqimet mi marë të shëndetshme që mi adërguna, ku ata kanë mi marë atë ushqime në bazë të granve, në bazë të peshës trupore, gjatë si isë dhe aktivitetit fizik, po pas se zakonisht ose kanë eci ose kanë aktivitet fizik pas iftarit. Edhe, më falni, shumica prej tyre kanë kërku që këtë ushqimin me pas për shambull të shëndetshme duke fillu kurmet, mandej salatën, edhe që ka preferojmë na zakonisht, që do është ta më ndërlidhe me doktorin, është pjesa e kripës, se zakonisht jemi adhurus të kripës edhe hedhim ma shumë krip, e kjo në paracet mandej problem se në momentin që marri ma shumë krip, atër kure mirët ajo në organizëm ose tretja saj, kërkon thithjen e ujt, edhe momentin që po thithim uj, atër shkojmë drejt dehidratimit edhe neve na duhet ma shumë uj. Pra të këpjesa e salateve, kryesisht fokusohemi që me ishtu ato salatat e seperimet me përmbajtje matë lartë të ujtë. Mande edhe vaktin kryesor, zakonisht e kemi të pasur me proteina, ku ata kanë me imbajtë matë ngopër. Edhe pjesa e bukës, ku ka me qenë buka integrale dhe buka me fibra për me imbajtë ata matë ngopër. Sa i përket pra dietave dhe plane vëshqimore që i praktikojmë, si që përmendje dhe doktore, e kemi pjesën e drekës që e kalojmë në iftar, edhe mandej pjesën e mëngjesit që është e lejushme për syfyr. Për shambull tërshanën është shumë e mirë se në mbanë të ngopër. Mandej ato me marë me pak kostës e kefirit cila ka dhe probiotik që mandej në andimojnë tretjen. Është pjesa e frutave edhe në një pak arore, ara ose lajthi që me nëmbajt të ngopër nështë deri në periudën e iftarit. Po deri tash sa i kemi po, ka pasur shumë interesim të rinjve sa i përket edhe ushqimit shëndet shumë gjatë agjerimit ose gjatë Ramazanit. Më falë, vetëm aty, Dafina, të drekën kotë iftarit, shtyje pak. Është mirë racionit shpeshta nga pak